Kryetarja ndërtyre bashkisë Mirjana Sako ka zhvilluar një bashkëbisedim online me votuesit për herë të parë të qytetit të Durrësit. Në rrjetin social Facebook kryebashkiakja shkruan: "Në bashkëbisedimin me votuesit për herë të parë, duke diskutuar për rindërtimin dhe vizionin për të ardhmen në qytetin, i cili në mandatin e tretë qeverisës të Partisë Socialiste dhe në sajt të projekteve madhore që do të zbatohen në qytet nga qeveria me kryeministrin Rama, do të marrë shkëlqimin e një qyteti turistik evropian." Duke u përgjigjur pyetjeve të rrymë, kryetarja Sako cilësoi procesin e rindërtimit si shumë dinamik dhe solidar, por nuk përcaktoi afate mbi ecurinë e tij. Sipas saj, janë miratuar projektet e pallateve të shembur pas dëmeve të pësuara nga tërmeti i 26 nëntorit 2019 që do të rindërtohen në të njëjtin trual. Një proces shumë dinamik, është një proces solidar, i cili ka filluar sipas rënies së tërmetit 26 nëntorit 2019 me krijimin e një baze ligjore të posaçme për këtë fatkeqësi. Gjithë vitit 2020 ne kemi dhënë në mbështetje financiare direkte për familje me vëmendje seriale dhe familje të cilat janë ardhur të marrin vëmendje në rast deri në përfundim deri në dorësimin e çifteve të shpesë të shtëpive të tyre. Në anë tjetër, ka filluar rindërtimi për dy objekte të para, siç u përmendët. Kemi ngritur kantierin në infrastrukturën e spitalës dhe në infrastrukturën e mallzës, ku fondi shqiptar i zhvillimit do të vijojë me zbatimin e kësaj infrastrukture, si dhe ndryshe nga qytetet e tjera, të cilat kryesisht punën e kanë pasur fokusuar tek sitet pa tek zonat ku ndërtoheshin grupe kinesesh, një qytet e Durrësit ka pasur një specifik ku me vullnetin e qytetit ka ndeshur rindërtimin e objekteve në të mjetin të vëllë. Ne kemi miratuar projektet për kalëse dhe të ku janë shimur. Dhe po aty, ku janë shimur, dhe të ndërtojnë balatet dhe të përsëmohen po të njëtë të familje. A procesi ka filluar me të objektet e para, projektet e tjera do të vazhdojnë nga të mështetur nga qeveria e Arabisë Saudite. Për të juar më tej me zbatimin e punime, në të kënë se gjysitet përsore në që të kanë filluar punën, ditët të fundit ka pasur një miratim fondi nga qeveria shqiptare për të ndërtuar, për të filluar punën edhe me pallatet në zonën e Mallzës. Duke u ndalur të objektet DS4, kryebashkiakja tha se ky proces pune ka filluar për 4 të parët nga 120 gjangjësej, 2 në zonën e plazhit dhe 2 në qytetin e Durrësit, dhe me marrjen e këtyre projekteve do të filloj puna me objektet e tjera për të pasur mundësi që të kthehet normaliteti për këto familje brenda muajve korrik gusht të këtij viti. Objekte kanë pasur dëmet të ndërë në strukturë dhe tipologjia e problematikave ka qenë ndryshme. Ne kemi rreth 120 objekte, pallate shumëkaqe të cilat kanë pasur të problematikë. Në bazë etapave të analizimit të ekspertizave nga ana e institutit, kemi kërkuar një fond të qeverisë shqiptare për realizimin e projektit të detajuar, duke kryer edhe analizat përkatëse dhe provat e betone që ndryshmërinë objektit. Piketimin dhe njerë, në të aspektin gjeologjik të tyre, dhe aktualisht janë artuar rreth 15 objekte të cilat janë duke u konsideruar nga Institutin Ndërtimi të Dobër oponenca teknike këtër projekte në mënyrë që të fillojnë me financimin dhe rehabilitimin e tyre. Aktualisht të proces punë ka filluar për 4 objekte të para, janë 2 në zonë të plashtë dhe 2 në qytetë të Durrësit. Dhe me marrjen e këtyre projekteve, ne do të fillojmë punën me objektet e tjera për të pasur mundësinë që të kthejmë normalitetin këtyre familjeve brenda muajit korrik gusht të këtij viti. Gjatë këtij bashkëbisedimi nuk kanë munguar edhe pyetje të tjera nga të rinj pjesëmarrës në lidhje me aspekte të ndryshme të zhvillimit të qytetit.